Një skandal i vërtet ka ndodhur gjatë dorëzimit të medaljeve në kampionatin evropian të mundjes, i cili ka përfshirë sportistin që përfaqëson Shqipërinë, Çermin Valiev, dhe zëvendës presidentin e Federatës Botërore të Mundjes, Mikhail Mamashvili. Valiev fitoi medaljen e artë në kategorinë e tij, u cilësua si tradhtar nga Mamashvili. Me këtë të fundit, që ushtroi forcë teksa i vendoste medaljen në shaf sportistit që përfaqëson ngjyrat kuqezi. Mamashvili, i cili mban postin e zëvendës presidentit të Mundjes Botërore, është njëkohësisht edhe kreu i Federatës Ruse të Mundjes. Vendi të origjinës të Valievit ka qenë Komiteti Olimpik Shqiptar, që ka zbuluar skandalin duke shoqëruar lajmin me një video të incidentit të ndodhur në Bratislav. Sporti i mundjes është përfshirë në një skandal të vërtet gjatë ceremonisë së dorëzimit të medaljeve në kampionatin evropian të zhvilluar në Bratislav të Slovakisë, shkruan Kokshi. Presidenti i Federatës Ruse të Mundjes dhe zëvendës presidenti i Federatës Botërore të Mundjes, Mikhail Mamashvili, në momentin e dorëzimit të medaljes artë për Çermen Valiev si kampion Europe për Shqipërinë, ka bërë një gjest skandaloz, duke ushtruar forcë teksa i vendoste në qafë medaljen dhe më pas duke shtyr me duar. Gjatë këtij momenti është dëgjuar edhe fjala tradhtar për Çermen Valiev, që ka zgjedhur të gërojë për Shqipërinë, përfundon denoncimi i Kokshit për këtë ngjarje skandaloze.